Sot nuk është dita për të shtypur. Do më thënë, sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Mos ja lejoni askujt t'ju shtyp. Mirë se erdhe Coloreto. Mirë se erdhe Blerina dhe mirë se erdhen gjithë. Jo, mirë se gjeta tuaj se më gjete. Oh, mirë se erdhe. Nuk më solle. Mirë se erdhe dhe mamaja jote dhe mamaja ime, fanset e vetme të këtij emisioni që na dëgjojnë live. Sot besoj që dua dhe unë t'i shtohem audiencës dhe dua të të dëgjoj më shumë se sa të flas. A të porosisim një poltron ose një divan përshtatshëm për ty? Jo, jam do të bësh si opinionistë të nxjerrim një cep të dëgjosh flasun këtu dhe të japësh opinionet tua. Po, do të pëlqen të shumë. Hajde. Unë jam nisur që nga që para 3 ditësh jam nisur për në radio. Aha. 3 ditë. Po se kështu më shkon mua do. Me mendim nisem, me mendim marr vrull për çepërpara unë. Turrem që më përpara. Po vjen gjithmonë me vonesë. Dhe thash, pse mos e havi me këngën fituese të Sanremos. Por pyetja që un kam që 3 ditë që mendoj është shtetet, a mund një shtet, a mund të hedhë një shtet tjetër në gjyq për copyright? Për shembull, Shqipëria të hedhë Italinë që ka kopjuar festivalin, po. Festivalin? Po. Je i sigurt? 100%. E pash dhe ishte një kopje çik më luksoze se jona dhe çik më lart në gjithë parametrat. Por që ishte një kopje e festivalit tonë, domethënë nuk di ç'të them. Edhe kënga fituese. Vetëm një gjë ndryshonte që buxhetet. Aha. Edhe fakti që Sanremo dilka me fitim, unë nuk e dija. Po si ja bën? Ah. Këtu pastaj u mendoj që ka dorë mafia sepse nuk i jap dot drejtim tjetër. Vura Re mund mos kesh pasur kohën e durë për ta ndjekur këtë vit. Por Vura Re që në Sanremo këtë vit, le të flasim për gjëra domethënë që po, të bukura. Jo të bukura, gjëra që pak aliene. Në Shqipërinë gjithnjë më tepër italofobe. Fobe ndoshta jo, po si më thon italo anashkaluse. Vura Re që ata na kanë kopjuar dhe gjë tjetër, na kanë kopjuar Big Mama, sepse në Sanremo këndonte një Big Mama ka italiane. Një Big Mama dhe ata. Që më duket si një fotokopje e Big Mamës tonë kur ishte akoma. Ishte ajo. Ishte një Big Mama. E qartë. Bjonde me gjithë gjërat që ka një Big Mama që më mësuar ne që të vëgjël. E qartë. Tani a mundet të qeras me këngën fituese Sanremos, e cila më duhet të them që është kënga me cilën do të garoj fituesja e festivalit të RTS-s, kënga Bojken Lakos, pra Bojken Lako do të garoj me këtë vajzën që do të. Po nuk ishte Bojken Lako. Si nuk ishte? Këngën. S'ka fituar Bojken? Ishte, jo, drejtor Bojken ishte. Nej, s'ka ishte ta shpjegoj pastaj. Në gjitha rastet. Por... Jo, një sekond. Fituesi po, vërtet. Po, ne fitojmë të gjithë. Ka qenë një slogan dikur, është Bojken Lako. Okej. Okay. Urime. Ço, kjo që unë mendoj kush nuk e dinte mësoj. Shiko, ti e di që Angelina Mango është vajza e Mango, të ndjerit Mango. Unë uroj shumë që mos jetë pronarja e plantacioneve të mangos që ham ne këtu. Jo. Ose copyrightit të emrit të mangos. Por meqense uftove të flisnim pak për gjëra aliene, Angelina Mango rifiton këtë festival, rifiton është hera e parë për të, në fakt po si gjini. Është gruaja që fiton Sanremo pas 10 vitesh fitoresh maskullore dhe megjithëse mund të duket e parëndësishme. Efekti Meloni. Po. Në Itali ka pasur një lloj ekoje edhe ky lajm, pra vibracion. Që pas 10 vitesh rikthehet fitoria tek gjinia femërore. Nuk më bën shumë përshtypje më deri tani, po. Edhe unë nuk e di sepse don un habitem kush është ai që i ka numëruar, domethënë kush është ai që mban mend dhe numëron. Ajo që fitoi herën e fundit kishte dalë dhe kishte thënë jam shumë e lumtur që më në fund nuk jam unë gruaja e fundit që ka fituar Sanremo dhe kjo ndodhte 10 vite më parë. Kënga është një këngë dance. Është si kur shkon në radhën e qumshit, domethënë qofse mban mend, megjithëse së shpejti besoj do rikthehen gjithë ato radhat e dikurshme. Kur pyet si kush është i fundit? Ka radhë vetëm për në opera në Shqipëri. Në vendet e tjera nuk kanë radhë për fat mirë. Kush është i fundit? Po pra, ishte pyetja kush është i fundit që unë e pyes gjithmonë në bankomat dhe më shohin të gjithë vëngër. Dhe unë do ta kuptoj nga shikimi kush nga ata që më shohin shtrëmbër, kush mund të jetë valli i fundit? Blerina, kënga është një këngë dance. Mërzia. Por edhe pse është një këngë dance, po ti hysh dhe zbërthesh tekstin, teksti ka një lloj emocioni, ka një lloj poezie brenda. Dhe është shumë italian. Nuk e di, unë është mërzia, unë mendoj që mërzia, kisha idenë që mërzia është një hall botror, po nëse ti mendon që është hall vetëm italian. Jo, është desha të them në megjithëse është një rrym që ndoshta mund ta gjesh kudo në për tregjet muzikore ndërkombëtare, gjithsesi ka nota shumë italiane. Siç ndodh në përgjithësi me gjithë produksionet shqiptare që vetëm një notë shqiptare nuk e gjen brenda. Atëherë, mbas gjithë kësaj llokoçitje e fjalësh,
të ftoj të dëgjosh këngën fituese të San Remos. Dhe do të jetë era e parë për mua sot. Angelina Mango, me La Noia.